Është e vërtet që një zyrtari i lartë i LDK-së, ty personalisht, po ty s'po tham ty se juve si formacion ushtarak jau kanë vu kushtin, se ti e shku në emën dikujna me fol me ta. Po. Atë ka thonë që në qoftë se e vrani Zabunin edhe Belben, e Zabuni ka qenë Ibrahim Rugova, Belba ka qenë Fehmi Agani, na ju dhon pare? Për që është e vërtet është. Edhe për që këta thirrën emën të Rugove se jenë munue gjithmonë Rugoven me ma fort e kemi ru na Rugoven, se ata vetë LDK-ja Rugoven që e ka ru. Ta kallzoj një rast isha në Oslo, ti e njeh Oslo se në atë pjesa ne. Edhe po më tregon ai pronari i hotelit, tha, mos na e bëni, tha, si që ja kanë bo, tha, atij Rugoves t'juve një delegacionit, thash, pse, thash, që kanë bo me ta? Tha, nëse do me pagu, thët paguje. Pse, tha, ai ka nejt, tha, 3-4 orë, tha, dhe ja kanë pru pagesën qytetarët, ta njerëz punëtorët e tona, emigracionit dhe i kanë mbledh paret me ja pagu hotelin, në Oslo Rugovës. Edhe kjo që e tha ti, është e vërtet, e kam të incizume. Ke të incizume. Për rastin, një shokut qati që më ka thonë, ja kum kallzue incizimin, e ka dëgjua incizimin, kusht ka qenë që paret, nëse dëni me i marrë për luft, duhet me hjek Rugovën. Edhe unë u tërhjek, a thash, unë s'un marrë vendim, unë jam veç me kry porosit. A sot këta thirrë në emën të Rugovës? Po, edhe unë e shkova, edhe u ktheva te shokët atje dhe i thash që kjo është kushti, kushti i qiti politikanit që im taku tash me ta, me do tjere, me do tjere, që u takojsha, se mund vazhdimisht u takojsha me ta. Edhe tash ai, për shkak të situatës, nuk po du m'ja qitë emnin. Edhe ai tash, po më thoj tash shok, tha, s'vjen shpreje. Jo që s'mujmë, tha, me vra. Po s'vjen shpreje, tha, se si mi dalë, tha, me vra njerëz që janë kundërshtim politik me neve. Ne mi dalë me vra shkije, me vra shkijen, me vra polic, ushtri, jo civil. Sigurisht. Edhe kthejna, unë e thash, ja, thash, ta shokët s'pranojnë. Hajtë, tha, masi s'po pranojnë, tha, për ato, tha, vrane Belben. Thash, e kush u Belba? Tha, o Fehmi Agoni. A, thash, për të po marrë vendim, heq pa shku të shokët. Tha, pse? Me të vërtet ka qenë i afërt me neve, Fehmi Agoni. S'po kjo unë që e dije, 91-shën, deri 92-shën, si ka qenë shumë i afërt. Edhe gjatë deklarimeve nëpër mjetet informimit, ai thojke vazhdimisht, nuk janë, thojke, polic, po janë njerëz që janë pak naqën. Thash, për to, thash, marrë vendim une. Harroe, thash, këtë punë. Tha edhe ju harroni, tha, që mundi me marrë pare, tha, prej qeverisë. Thash, e lamë që është e burë, thash. Ti harroe, na harroe edhe pe lamë, pe harrojmë krejt.